Në portin e Durrësit, më të madhi në vend, ku puna ka vijuar dhe gjatë ditëve të karantinës për shkak të situatës së COVID-19, me transportin e madhrave dhe përpunimin e tyre, ditët e fundit ka shtim të numrit të udhëtarve që mbri në Shqipëri. Tragedet e linjës Bari Durrës kanë ardhur në oraret e parashikuara, por ajo që vjet re është se ka një shtim të numrit të udhëtarve që mbri në vendin tonë nëpërmjet këtij porti. Sipas autoritetit portual, procesi I përpunimit të pasagjerëve ka vijuar normalisht, ndërkohë që dhe pse më të pakët në numër se çdo fund viti, emigrantët e ardhur nga Italia dhe vendet e tjera europiane, ku ata jetojnë dhe punojnë, po mbrin në Shqipëri për festat. Për të festuar apo për t'u gjendur pranë familjeve në këto ditë të vështira, emigrantët shprehen se kanë kaluar procesit e matjes së temperaturës dhe nuk kanë hasur vështirësi. Na matë temperaturë dhe kontrol dokumentet, sasi jo tjetër. Po unë jam merë me drejti dhe I ke lëviz shpesh, kam pas problem. Shpesoj, tjeti vidin bari që bja. Respekt, gëzuar. Unë jam I detyruar se kam familjen. Qëra në 10 ditë mas festave? Rëzishme halës në lenë. Unë jam I smurë dhe kam qenë në Francë. Kam 4 vjetë që shkoj në shpi për festat e fundvitit. Ka nusja djalit, ka tomë shumë smurë. Edhe kur u nisën nga Italia na kondoruan. 20 sportele në dispozicion të udhëtarve, mësohet se ka vendosur në dispozicion autoriteti portual Durrës, ndërkohë që mësohet se sektori I epidemiologjisë është në krye të detyrës për monitorimin e gjendjes shëndetësore të pasagjerëve.